Tani jam i shqetësuar për shëndetin tënd se ti gjithë kohës qesh. Je mirë tani, do vazhdosh apo do rrish ti çik apo do shkëputesh? E kam Po seriozisht. pres reklamën e radhës. Atëre, do vazhdosh të qëndrosh. Reklamën. Ke reklama shkëputet. Apo do do ta bëjmë që tani. Atëre dëgjo. Hajde, hajde Mateo. Hajde mi dorëtrokitje. Qyqi natës. Manur dëgjo vllain tënd. Në këtë rast emergjente vlla, fol me Dedian Group, merr një frigofer të madh aty, fute ekstra latte kafe, të javë të qetësohet, mos e nxirr kot se nuk e ka aty hallin ai se s'e përballon dot emisionin, po bam, shket djalë. Ka vujtur, rrezik vuan akoma. E ka gjym atë. Gjim atë çupa aty për shembull, ku di unë tash se si është muhabeti se na ajo që jemi marr kemi protestën para, kemi patëm fermën e patëm shumë gjëra më të rëndësishme, me thënë drejtën, po tash me që njërën e mbyllëm, tjetrën jemi vazhdim, merrem çik me këtë, se se di fare se çka kanë bërë këta si çift, çfarë është bërë. Po po di që ai shketi mbase se kanë ajo, e ka rrezik. Shikon atë çupën aty, ajo fare si flet asnjë llaf, edhe tashin ai Rri, rri përtyp pështymën. Mos përtypi pështymën ai, jep një ekstra latte coffee, vlla. Hajde zemra. Hajde se bën mirë këtë mbledh trut.